mrekullia e zgjimit. Ka kryer shkollën e lartë pedagogjike Dega Gjuhë dhe Letërsi, por është dhe Halil Geci nga Lausha e Skënderajt. Ishte dhe antari i kuvendeve dhe i këshillit të përgjithshëm të LDK-s që nga themelimi i saj. Qiere maskash apo sfit rathive është një libër publicistik me një gjuhë herëherë pa përmbajtur për aktere e personaje të njohur për publikun. Genci në këtë libër si një veprimtari hershëm i LDK-s flet edhe për vrasjet politike të pasluftës. E me zotri Halil Gecin, vëllain i Gani Geci, do të flasim për shumë tema, por fillimisht më lejoni t'ju uroj mirë se ardhje. Mirë mbrëma, zotri Geci, dhe mirë se erdhët në A23. Knaqësi t'ju kemi. Knaqësi edhe për mu, mirë se u gjeta. Atëherë, zotri Geci, po fillojmë me bisedën tonë, ju njëni në Kosovë dhe më gjirë si familje e madhe dhe që keni kontribuar shumë për çështjet kombëtare. E veç mas njëni edhe si familje që keni dhënë shumë për Kosovën. A mund të na tregoni fillimisht për gjithë publikun tanë që për na ndjekin keni tani një histori të shkurtër për familjen tuaj? Faleminderit. Po, na njëm si familje e madhe, unë jam vllai i madh, ishte vllazëri Geci, kemë një historik të bujshëm kombëtare atë dëtarë, jo ndoshta nga ne, por nga paraarësit tonë, nga babë, babë gjosh, katra gjosh, të gjosh. Kemë dy sheku histori, dhe ne si familje jemi mundu me uru që s'paku të mos gabojmë në punë madhore si qështë Kosova në të vitet e rubnisë, që ne të përmbahemi, të rështohemi aty ku duhet. Mendoj se e kemi dhanë kontributin aqë sa kemi mujtë, me gjithë se kemi qenë dhe jemi halat, vlazën të lidhën në veti, kemi kalu në për sfidat mëdha, që që edheni ishin njerëzit e propaganda ndryshme, se Ibrahim Rëgova o tratare, se LDK-ja është të registrunë në Beograde, se dohet qeket nga skena politike, kërë dohet vinë bete Adem Demoqit, shumë e shumë tjera. Me gjithë atë ne i kemi përbalu, kemi qenë bashkë dhe jemi hala bashkë, sepse ndryshe nuk kemi mujtë me i përbalu, i kemi mështetë, e kemi mështet institucionit asaj kohët Ibrahim Rëgovës dhe ajken politike të asaj kohët me akademik. Dhe kemi mendu gjithmonë se matë mirë dhe matë mirë që njën ata që dalin pej biblioteke se ata që vinë pej mali. Unë më konë njëre i malit. Pavarësisht që vlaznit e mi kanë do shkolla, kanë shkolla edhe të fakultete, shkolla të larta. Po, nuk kemi mujtë mi dalë për para një ajke që e ka pas barë shtetin e Kosovës, që e ka pas barë ndërtimin e themele këti shteti. Ibrahim Rëgova, Femija Gan, akademika jetë, edhe shumë tjerë akademik, Recep Gjergj, Edita Tahiri, Naib Zeka, këta e nkon një fuqi intelektuale që i kanë pri procesët. E këtyne procesët nuk kanë mujtë gjithë kush mi pri. I kanë pyjtë edhe tjertë. Edhe të tjertë akademikë ka pasë edhe akademikë tjertë, por nuk ja u ka majtë ventile me u pri për këtyne procesët ka shtrona. Ne si familje jemi rështu këtu, unë jënë vlaj madhë, mas me jënë vlajë i dytë Fadili, ta një është Haxhia vlaj tretë, Ganija, është në bihi, në hati, e sati, jemi do vlazën kompakt, kemi qenë dhe do të mbesëm, pathyshëm, nuk do të thotë që nuk kem pasë ndoni kundështim rrëth politikës aktuale, dikush ka mendu ndryshe, dikush ka mendu ndryshe, po vertikalën jemi aty ku duhet. Dhe i kemi marë kritikat e njëritetit, nga njëherë dhe të lu shakë, jena përplasë, kështu. Jo, në politikë nuk kanë mujtë me në përplasë, nuk kanë mujtë me në përplasë kërkush, janë mënu, kanë dhe miliona, që ka që milioni keni, në tregani që muni me i thy këtë familje. Nuk jemë thy, halas jemë thy, mas kur s'kemë thy,
por vështërsit me të cilat i kem kalu, kanë qenë të mdha, kem pas vrasjet, plagosjet vllazne, vrasjet shokve, për asgjë tjetër, veç për mendimin e dije pse mendojmë ndryshe. Ne kemi mendu se me Ibrahim Rugovën bëhet shteti dhe nuk kem gabu, i kemi bajt ato bara shtrona dhe hala jemi në atë mendim, të gjitha ta që në morë më pasarësit e Ibrahim Rugovës, të gjitha e kanë deviju rrugën. E kanë deviju, nuk e kanë për cilë programin e LDK-s, një program që ka qenë i rallë në këto troje, në këtë dhenë, në këtë pjesë të Ballkanit. Do të flasim edhe për këto, zotë Rigjeti, por po vazhdojmë me një datë tjetër, një vit 1989, ku në biografin tua shuhet se jeni pjesëmarrës në luftën qlirimtare kundër forcave pushtuese serbe në Kosovë, edhe ishit furnizues i guerrilës që nga vitin 1989 në brigadën Hasan Prishtina. Keni qenë edhe antar i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Kosovës në degën për logistikë. E tani, zotë Rigjeti, na tregoni, keni qenë në UÇK apo në FARC dhe se a duhet faktikisht të bëjmë dallimin në mes tëre? FARC-u dhe UÇK-s? Do. Këto kanë qenë do përplasje që i kanë marë miqtë e Kosovës. Për mi futë përplasjen dhe mësë mi dhonë rezultatin e duhur UÇK-ja si ushtri guerrile, si ushtri qlirimtare guerrile. Po thamë guerrile, duhet me ditë se në s'kem pas tanke, aeroplane, s'kem pas, në kem pas do armë të leta, me të cilat i kemi dalë një armiku të fuqeshëm në këtë rrethe, në Balkonin, do shtë edhe në Evropë. Dhe jemi mështetun në jemi mështetun në njerë të dijes dhe mështetja jonë në institucionin atëra u kona Ahmet Krasniqi ka qenë primare, sepse neve nuk kem pas ku të mështetim, nuk kem ditë ku më mështetim në trajonin ku kemi qenë na, në konë do grupë njerës pavlera, ko do farhajnë ashtë, do farhajnë unë është të hajtë dhe kemi mua, ku më shku unë më steje? Ku nuk shkoj mas njerëzve intelektualit, nuk e di se si të rështohem. Rështimi jonë ka qenë shumë i duhur, me ndimi jemë, edhe në ka dalë ashtu. UÇK-në në jemi, unë nuk e di ku si ka nda këtu dy formacione. Formacione jo nuk onë atje, po formacionet i ka nda grupet marxiste-leniste, enveriste, që kanë qujtë, kanë qenë do, i qujtëshim neve rrugovistat, brigatat kuqe, LPK-në e Ibrahim Kelmendit, LPK-në e tyne që i dim kush janë. Dhe ajo përqarje kanë djelë sotë, frikë, kanë djelë vrasje, do shta dhe nuk janë, ata ju në qërë shkua që në hagë, në atë specialin që kanë dërtu vetë, e kanë që gjishtin vetë, për më kanë pytë mu nuk e kësha bon, ata dhe të përgjigjen. Por mendime jonë edhe rrugët në qojnë të përplasjet mes mendimeve ndryshme. Unë e kam njës luftën, na e kem njës luftën, na me Adem Jasharin jemi një pedaj, dhe rështimi jonë si familje rështyne ka qenë edhe është gjithmonë, edhe sot, jemi gjithmonë krahasoj familje që e ka dhonë një muri gjakë edhe ka murë të ledinë në vare. Të gjitha të tjetë që me ndojë ndryshe, edhe sot e shohë i dalin bekimit, do grupë hajna që në bom milioner i dalin bekim një asharit, në pritë e i thonë se ti nuk je këto, se ti ke bëhë këto, këto janë propaganda të asoj brigadës kuqe që janë kanë ra në grevurie pëse përzohet muri Berlinit. Njerë për ty në onë s'ke drajzë, du me janë për me në emnin për hirë që është i Skenderajt. Jo për hirë që i Skenderajt, po për hirë bekimit. Dhe këto njësite dhe këta njerëz i kanë bo këto përqarje, në nërë dhejtë e vrasa, kemi ndodhë, kënam posë dhimjet, më hajën familje, ka posë tërë Kosova. Ata njerëz që në vra, nuk e di kush i ka vra, nuk ka posë të sërë, kanë posë për plasë edhe gjatë luftës edhe mas luftës. Me gjitha te, për gjitha këto, përgjigjet në paradjukatës speciale, të shuhëm,
Qartë, po, zotri Gjeci, të flasim tani edhe për lidhjen demokratike të Kosovës, na tregoni se kur jeni antarësuar në LDK? LDK jemi antarësuar për i ditës të parë. LDK jemi antarësuar për i bjetë 31 vjetë, a 2 vjetë, në të dhe vjetë, 89, 98. Dhe rështimi jo në masasaj partije ka qenë se edhe e përmena dhe ma para, ma përpare e përmena se ato e kanë udhëheqë djemët mirë, e kanë udhëheqë akademik, intelektual me namë, dhe nësë kemë ujtë me qenë ma të dishëm se ata. Dhe sugjerimet dhe punë që i kemi marë, atër e kanë qenë punë të mëdhaja, për me i dalë një pushtu si para, për me i vetësu arsimin, me i vetësu shëndetësin, më bo referendumi asoj kohë, dhe neve si vlazen jemi ullë edhe e kemi marë vendimet ku mu rështu, rështimi jo në kanë qenë me rrës Ibrahim Rugovës dhe Lidhës Demokratike dhe pavarësisht që të tjertë në kanë thonë kjo partia jo është partije sërbe o regjistru në Beograde, ne me gjithate ato kanë qenë kalura, qkura dhimbje kemë përjetu pse jemi komë rështu, kemë përjetu dhimbje të mdoja edhe sot i kemë ato dhimbje po me gjithate nuk i kemë kaluar. Po, sotri Gjeci, ju gjithashtu dhe si familje kini qenë edhe truproja të presidentit Rugova. A mund do shtatë në ndani një ngjarje gjatë për cjedhjes së ti, të cilën ende nuk e aroni sot e kësaj dite? Dhe gjo, une kom nejtë pak të Rugova, tani i kam, jënë ko vladë, në të kohë sati, edhe jënë ko bashkimi, jënë ko afrimi, dyku shëri të ajonë, jënë ko në vlaj i Besim Dajaku, të kohë Gjevat Dajaku, dhe për qatë kohë që a kom najtë, e kam pasë një rast, se në përvejnë e ku ishëm, thëshim por atë avrajshëm Ibrahim Rugovën se i Miloševićin. Dhe ty kalu e të kjo në përshesh, për i thëmë plak, i thëshim plak, por në vretë kush me të nëjë përkë, tha se kemat në fakë. Do më thonë, na ju ka qeni një një burri mirë, një nacionalist i moderum. Dhe shëtë qërë që më ka dhore asti me shërby ati familja ime. Dhe kaqë e di për... Kemë pasë edhe një rast tjetër, jam taku e... E kemi pasë edhe një rast tjetër, jam taku e në atë qukona i kuvendi ajo qeveria përkëshme, Erdh Hashimi, dhe ku jelë... Ku je vëllë batalit, thështë që vëllë, po je si e një sa mirë, sa je rështu në vend kështë, ashtë jo një më vend mirë, po ti e rështu në vend kështë. To i rastat, dhe bjenë menë ma vonë, nuk e di tasha i bjenë menë atje në të biru të në mështë. Me gjitha te, këto jënë dy rastë, tani kanë pas rastë shumë që i flasin vladë që kanë qenë me tomë, me gjitha te jënë qëtu. Po, gjithashtu, Zori Gjeci, ju shkruani në librin tuaj se dhe Adem Jashari ishte pjesa atyre që u bashkuan Ibrahim Rugovës, apo jo? Po. Na tregoni më shumë rrëdhë kësaj. Dhe gjo, kër u formu Lidha Demokratike Kosovës, Hamza e ka pru tavullinën e vetë në zyret tona, në lokalet tona, dhe ajo ka qenë dhe i mas luftë ajo tavullinë. Edhe... Kër u vra dhe mjashare fotografia Ibrahim Rugovës në sëti e re, nuk e di, ja e din, ata që në një e kun për mes këti emisione e din, se kër u vra në nodën e ti, në kullën e ti, ka qenë e vra në fotografia Ibrahim Rugovës edhe ka qenë e thirë me thikë. Dhe që përshherë, une e kom kundërshtu e Bujar Bukoshin, edhe para presidentit Rugova, edhe para dhe mjasharit. Se kemi pasë kontakte me tonë, ka thotë daj shuj shuj se edhe kësë i pari vendit i vynë qëtësia e urtësia kështu, edhe kësë që si marrobel i vynë. Unë e kam pasë qatë mendim atëherë edhe sëtë, kur nuk e kam dërshu, edhe kjo ka qenë ajo që... Ka keni dashë të dhani. Po gjithashtu, si pasjur Zotër Gjeci, edhe ka fshatë që nuk ka përdijet, është Ibrahim Rugova. Këtë e keni thënë gjithashtu në librin tuaj, e kush nuk e deshi Rugovën, Zotri Gjeci? Po, ndëgja, Rugovën nuk e kanë deshë do zileqarë politikë që nuk ja ka majtë prapanica mi morë proceset për para. Dhe tashaj, kur i ka morë, mo nuk ka këshyrë mrapa. Ka rritë mi morë ajken komptare, intelektuale, rëdhveti, për të arë sot këtë ku jemë.
ata që i përmenda ma përpara që ishin. Dhe ka fshat që s'ka përdijet janë, kanë qenë edhe këta këtu, që i bënë në atentat, po Zotë i shpëtoj. Ata që thëjshin, por ata vrasim Ibrahim Rugovën, se Miloševićin. Dhe atentatin nuk ka orë për qili, po që aty ka qenë mas do konta për bërlogu, aty kanë qenë vlaznit e mi, kanë qenë edhe djemë tjerë që në konë për cilë, po Ibrahim Rugovën e ka shpëtu Zotë, neve në ka beku Zotë që e ka prunë Kosovën dhe në sotë ku jemi, asë një hapë pej sotit, pej ku e kalon Rugovë, asë një hapë se kanë bo. Më kujtohet kur ka qenë një smurë, thot, shkoni në Austri, edhe asë ma pak, asë ma shumë, se pavarësi. Te nuk e një, ti e shumë e re, po ata tjetë e din, do shta edhe e din, edhe te, kështu ka qenë, dhe kjo ka qenë ka fshatë, që s'ka përdi, s'kanë mujtë, mi ka përdi se nuk, a Sërbia s'ka mujtë, mi ka përdi. Se s'ka ditë ku mi kapë, se ku një pasër si loti, e ka dasht, nuk e ka dasht luftën, nuk ka dasht përqarja atë mes poplë, sërve dhe shqiptare, që shë kanë bo sot, Sërbia, që shë përbënë sot, me shësherit se të tërpara, me grupe radikale, me Vučićin që ka qenë ministerja i luftës, me Miloševićin që ka bo gjenocid, që ka ndodhë katër luftën në në këtë ishë Jugoslavin, e në mesin të ju dhe Kosovën dihet. Qartë. Zotri Gjezi, gjithashtu, në librin tua e keni përmendur edhe Isa Mustafën e Bujar Bukoshin, e përmendet edhe më herët, por si pas jush, keni thënë se Sali Çeku ka thënë se pa e krye luftën me Isën e Bukoshin, me Serb s'kim që ka flasim. Në këtër, në faktikisht, në qëfar rasti dhe përse është në kjo nga Zotri Çeku si pasjur, Zotri Gjezi? Dhe gjo, unë jam në kohën e luftës ma zvrasës atë dëmjasharit, se luftën që u bon prekaz, për 33 netë jemi konë unë, me vlazën të mi tonë, por me ganin veçmat, me besim dajakun, i ndjerin që e kanë vronë në atentat me vlonë tonë, 33 netë, rrështë të ka qenë edhe doja i ti se i dhja jetë lovë, kur pushkën që ja kem nëllë. Askush një pushkë se ka qitë, askush ka rajtë pos një naim, lështako, edhe që kjo gjeshtë. Me vlonë tim ganin edhe me besimin. E kemi pas morë një, një Gullinov, ata Gullinov i ka pas 3 kom, për s'kanë mujtë mi ja bajt kom për Shqipëria, ja kanë pa marru një katrori, dhe neve u dashtë mi bajt me një kerë pej një ven e një ven, ditën kër ka ndodhë sulë mi mbija shartë, edhe nësë kemi bojt mrekulli, po pushkën se ja kemi nalë, ka pas edhe viktima, ka pas edhe pushkën se kemi nalë. Kjo ka qenë gjitha, edhe kër ju më shku të pas dhekës në Shqipëri, kemë pritë, zdi sa kohë, kemi pritë për armatim. Kemë pritë qeveria, për cilën e kemi dhontre, për qinqin, kemi pritë për armatim. Dhe kjo nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur, për arsyet e tyre nuk e di. Ta është po dihet, se këta kanë qenë të lidhën me këto grupet e kuqeve mafioze, që i kanë mush gjepa ta dhe pej 3%, në mesin e tyre është edhe Isë Mustafa, edhe prej vendidjes të ratë. Isë Mustafa një të si bashkëpuntori Rahman Mërinës, një të si bashkëpuntori i Miloševićit, në mesin e 12-ve në Kosovë, ardhe ati në kryet partijës u ardhe me të panat shikut, edhe e gjitha kjo procedur ka ndodhë që duhet mu vjek dhe mi pru njerin e tyne në kryet LDK-s. Dhe ashtu ka ndodhë, dhe e kanë prunë 12%. U ardhë Isa Mustafa, u kry puna, LDK-e mos ke pas. Ta. Po gjithashtu, kur jemi të Bujar Bukoshi, Zotri Gjezi, keni thënë se a i ka porositur faktikisht likuidimin e Ibrahim Rugovës, apo jo? Po, une nuk e kam thonë. Qërë një interaktiv, e she, Milejmë Zeken, e vjetë Shaban Mujen, thotë më lanë Shaban Mujen, vjeke që sonë të s'kemi internet, me të tërgu edhe me zonë, i thotë Shaban Mujen, i thotë ndoshit me morë pare,
pejmeje hisin e shallin. Edhe belben. Belba u kojnë fërmi agoni. Ta kanë qenë ata. E ta shti nëse më thu muhe, ku ka qenë në atë ku? Is Mustafa ka qenë ofër me Bujar Bukoshin. Dhe ordja Is Mustafa, unë kom pasë gjithë kundështime me ta. Edhe gjatë kuvendem, i kam thonë prezidentë aty, ordja e Is Mustafa është ordja shërbimit, ordja shikut, ordja të një utë boshi. Nuk ja vlenë, se nuk jo në parti e Ibrahim Rugovës, ose një parti me vlera, mom, mësë në bani këta unë. E u zjedhë dhe herë, mësë në bani dyherë. Kjo ka ndodhë. Edhe ndodhë, ku është të ledekeja? Ku është ledekeja Ibrahim Rugovës? Aja ledekeja që e boni shtetin e Kosovës? Aja ledekeja që i kishë 700.000 simpatizantë në mazë veti? Që i kishë Kosovën në mazë veti? Dhe kjo... Po, gjithashtu, zotri Gjeci, po kalujme edhe të Avdulla Hoti, sepse edhe atë e keni përmendur që nuk e ka njësur faktikisht karjerën në politike në LDK-në vitin 2006, por në prek, në partin e Bujar Bukoshit, ku edhe kishtë mbajtur numërin 78 në list. A është ke e vërtet? Po, në gjë, une, me sa di une, une nuk i ka marrë ato marrë në rajtë, po i ka marrë pej shërbimeve dhe i kam pregadit të këtu, po që s'ko kanë, a i ka qenë, Avdulla Hoti ka qenë në prek. Dhe tash pëse u konë në prek, dhe tash pëse ka bu keqë. Edhe Ali Muaxheri ka qenë në urë. Dhe pësi u qurë në atje, deja ka mërgjumë, e ka shalë dhe kënë Ibrahim Rugovën, po sot ka bu punë dhe jam për ata që të gjithë simpatizantë të LDK-së mi adho votën ati njeri, sepse ka bo ma shumë se të gjithë tjerë për LDK-në. Kë nuk u koj zgjedhuri i Hashimit, i zgjedhuri i Vučićit, i zgjedhuri i Is Mustafës. Ka qenë një karem për mi djekë si letër edhe mës milion më kur mu qunë kam politikë. Edhe ja kanë bo qatu se ka pas qef me qenë. Ka pas qef me qenë kërministrë, me thonë hajde kërministrë të ti e i mirë, edhe ka përfundua ashtu se ka njësë. Dhe pikrisht, une asë një fjallë nuk e këmë thonë edhe në kuvend, edhe të gjitha ta që e kanë që gishtin, e këmë pas një përplasjet vogël me vlaun tim, mëse që gishtin mirëdu qeverin kurtini, se tu ka pregadit me ta ndërtu Vučići qeverin Hotit. Edhe që ashtu ndodhi, edhe kam cek në libe dhe të herë, ndodhi që ashtu. Edhe kjo ka qenë unë ajo që pse e ke qugishtin, pse ka mujtë vajza më smarë, vajza i në që është në yllë, edhe në politikë, edhe në shkendë, ajo ka mujtë më sme shku aty, po e ka shtu që tërkush, ndoshtë edhe burë të saj. Po me gjitha te, unë jëmë ka kundrë dhe ashtu ndodhi, a ndodhi që ajo që... Qa bon, andodhe që tash po thot Bajdeni se duhet me rështutu pika që i ka bon Avdulla Hoti në Washington. Të thot, kanë bon një gabim, kanë bon një gabim që nuk i falet. Une nuk e di qka unë, minë shingenin vetë Is Mustafa, vetë Ledekeja ka thonë, po dojnë mi bon, kërë u përmenë për bërë, kanë thonë, po dojnë mi bon një Jugoslavit vogët. Se si e miratu në fillë, i shkallaj, veç a vëtja kërriken, bënë e kryministë, fillë po dhe ke po, mërë s'ka problem, hitë. Kështu ka të bëta. Qartë, zotri Gjeci, të flasin tani shkurt edhe për LDK-në aktuale. Keni thënë se në liber, keni shkruar, me qëras po e citoj, unë do të jem brenda këti rrithit të egrë të LDK-së. Ndërku që jeni kritik ma tjede për kryetarin e rilu mirë Abdi Gjiko. Keni thënë se Abdi Gjiko është reciklim i Isa Mustafës. Nuk mjafton do shta fakti se Lumir Abdi Gjiku dhe deputetet e votoj Osmanin për kryetare? Ja, dhe gjë, Lumir Abdi Gjiku dhe Ledekeja e ka bo matë miren dhe s'ka gudu më s'mi bo, se s'kishe egzistu fare, heq, më s'mi bo. E ka bo matë miren që e kanë bo vjosën kryetare, që i ka nejnë forum. E kanë bo matë miren, edhe këto më s'mi bo e s'kishe egzistu bo. Si partit s'ka mujtë me egzistu, sepse jënë iritu, shumë jënë iritu. Me largimin që e largun vjosë Osmanin. Unë jëmë konë një varkohë një kriteki i asaj qike, po dikur i kam kërku falje, dhe jam bindë se ata që të shajnë komunistat dhe grupet e kuqe, veç me rëndë kondër të mëspët njëre se matë mirë se këta të ka. Këta dhe që kanë bo?
Ta e kanë morë një lojtar që i ti merë 300.000 vota, e kanë fundosë, e kanë gjujtë në mënetë, e ju në medë vetën, në fikallë vetën, në kokrën lëdit. Këtu kanë bon, bilje i kom krasu edhe me lojtarë. Po, është e vërtit, pasi që për binomen, i keni krasuar kështu Zotri Gjeti, Albin Kurti edhe Vjosa Osmani, keni shuar se janë si Ronaldo edhe Messi. Në fakt e keni parashikuar fiturën e tyre qysh herët, kur u bë prishja e koalicionit LV edhe LDK. Tani, Zotri Gjeti, kur fituan Osmani edhe Kurti, keni shuar humbën të pabesët e fitoj Kosova. Tani, a jeni me LDK-n apo me Vjosa Osmani? Dë gjë. Une jam dhe do të mbetem gjithmonë me LDK, po kur nuk do të jam kritik i ashpër i riciklime dhe i atyre që edhe sot nuk dihen të përbarën. Aqë ma shumë që e kritikojnë pa venë, Lumera Abdygjiku nuk e di edhe shumë tjerë, që e kritikojnë kitë qeveri, aqë ma shumë humbin. Do të shohin zgjedhje tash, sepse këta që po kritikojnë, po mendojnë që këtë popull i ka po sytë mshel, e veshtë e shurdhun, e s'kanë po gjo. Jo bre 20 vjetë ka qenë ndorë tyne, paracyve tyne u vjedhë. Paracyve tyne, paracyve të pëti populli ta kanë ble me njero arin, një arin tokë. Ta kanë ble 50 euro, ta kanë shtitë 7.000 euro. Tu kanë vra njerëzit e thëshin, hajtë se kjo punë nështë e kalu me grepë, tonë për dhere kanë më në ardhë. Tu e në ato senet që i kanë bo këta, dhe parasyve ty një në bo milioner, ju në hi me prapanis shtjartë, e ju ndalë milioner. Dhe ti të sotë po kërkojnë prav votë, mos kërkojnë votë se nuk mune, nuk o kohë e ty në. Koha është e listës guda edhe vëves. Unë e mendoj se popullë ka bo në referendumin, unë mendoj, nuk jam, unë jam LDK dhe unë jam pro gjitha ty në djenëve që janë të mirë. Është Ymri Jahmeti, është Agazmendi, është Burim Berisha, që duhet mjë dhe vota, nuk i zjevët vota, nuk i jepet vota Lutfi Hazirit, ku marës tana poshtërsive që ka ndodhë. Një babi ti që ka qenë një burri mirë, po o jëntumë në armantën e kuqën, LPK. Dhe kë, natë e ditë së nalët me njerë të krimit, me njerë të ka u bunë milionerës. Vjekja që i këmë pregadit, tana ka i ka tokat ati, e s'po kam mja u tregu shikurë. Ju kërkaj falje, po unë njëm për kresht me ata që e dojnë LDK-n dhe programin e taj që e kaloi brem në guva. Nuk jam me LDK-n e Is Mustafës, e Lutfi Hazirit, e njerëzve që e kanë degradu, jënë vjetru këto, jënë rasta, jënë bo milionera, atë në tesin shpejt, letër qojnë një një, s'ka djemë balë, letë e këja. Mun vje këtë që edhe për këtë djalin që e kanë morë kërëtari Prishtinës, kë Rama, një djalë shumë i shkëllqyshëm. Po, përbërëm Rama. Po, e kje që onë kush e ka emru, e ka emru një partit destruktive që desa s'ka kaldu kur gjo. Mënët me ajë që e ka emru, ajë që e ka pru, letë e ka në 12%, ku konë këtë Lumiri, kër u orë partia në 12%? Aty është vesh një figurë. Vesh një figurë e këzistën që mënët me bon, aja ka emre në Anton Quni që mënët me bon bashkimin e kësaj partije. Të tjetë nuk shë, ka djemë rini shumë mirë, por nuk shë, deri sa këta sjanë aty, unë do të përkrahe, listën gjosa këtu. Qartë. Gjithashto, po kalujme dhe të një tim tjetër, Zotri Gjeci, pasi që keni shruar se me Albinin e Vjosën do të bëjmë Shqipëri. Keni shruar për anti-amerikanizmen. Qfar keni nënkuptuar me këtë, pasi që Kurtit ju kanë bërë akuza da e kësaj? A jenit knaqër tani këtu me Albin Kurtin si kreministër edhe kre negociator? Unë nuk jam partit Albinit. Unë kam fëmin e misë ku mujtë me nalë. E kam doktor shkenë të djallin që të studiu në Frantë, banë ka finantët, thotë babë, mësu i dhënë atë se unë mos i mbroj këta, e konë një djallë shumë mirë, s'ka mujtë kur, s'ka mujtë me lu kush pe i bazë atë kë ka pasë, pe LDK-së. Po e ka pasë që u shgënyu, thotë baba, po më falë se po du me dalë me nëru partinë. Jos po të falë se tani këtu s'mujnë më bashku në te. Dikur kur e kam pasë që gjithë shka ka qenë, ka qeni pa mundin, këmë thonë, falni që ju këmë nalë, shkoni ka doni. Unë jam një familje që i kam tre doktora shkente, dy rejak, e djallin, edhe një vajzë
që është pe këti universitet, pe këti fakultete, është ka, e ka fitu bursën në Norvegji. Dhe jem krejt, 9, 10, 11 krejt janë me fakultete, 3 doktora shkente, 4 magistra, 2 me fakultete, asë njës të egziston, një pa mesa, krejt janë të shkelqy. Dhe unë nuk mu i mi thonë aty në te e akon se nuk e ki mirë, kush jam unë për një doktor shkente një analfabet. A i gjallë jim, mundën më mësu mua dhe mundën më mësu dhe të tjertë. Po për Albin Kurtën, zotri Gjeci, si kryeministër dhe krye negociator, qëfar me ndoni për të? Dhe gjëmë, meta bërë. Dhe anti-amerikanizmi edhe të anti-amerikanizmi. Dy pika, po. Anti-amerikanizmi është i shpikur nga ish njerës të sistemit komunist. Ata që dikur e paten shpik irredentizmin edhe nacionalizmin, e kanë, vetë që kanë rrotullu, e ja kanë bon anti-amerikanizm. Kush është kundër Amerikës? Cili albinor? Ose është kështë kush? Kjo ka qenë një letër për me rëgju qeverin, për me degradu figurin Albin Kurtit, unë nuk jëmë partijin e ti, po me rëgju një djali për qef, vetë që kanë qef, vetë që, jo që kanë qef, po që i frigohen politik, ashtu që shja umore, edhe kam ja umore gjithë, me këto menë që i kanë, edhe kjo opozita që është, më këto menë që i kanë, kom ja morë gjithë, sepse djali nuk e ka bo, asë një të keshë e nuk ja ka bo Kosovë. Asë një, cilën të keshë ja ka bo Kosovës? Asë një të ja ka bo. I qëtë, këta që hëni thujna, do më thonë, anti-amerikanizmin e kanë shpik, ish komunista dhe të bitë e tyne, që gjeri gjeri së është e patëm shpik irredentizmin e nacionalizmin, veç që kanë kësui letën që të rënonë anti-amerikanizmin. Me folë Isë Mustafa për anti-amerikanizmin. Ose me folë grupe tjera marxiste, Gjavit Halita, etc. Po si kryeministër dhe krye negociator në Bruxelles? Unë e qëmoj shumë, e qëmoj shumë dhe primtarin e ti dhe fuqin e ti politike, sepse në ne e kam shtetin e poplu se ka 60% shqiptarve, dhe nuk janë budalë, nuk hanë barë këta. Këta opozita po kujtojnë që popullë ha barë. Ju mëre, nuk hanë barë. Këta po kujtojnë që duhet me mshelë sytë, edhe vest, edhe ju më skaldoni se na e dim. Jo, jo. Albin Kurti dheri sot, është mirë ka hetë edhe bisedimet, sepse nuk i t'i shka fletë për Kosovën më më nejë. Qa do me folti për Kosovën, kur ja vytë Kurti një letë, thotë, hajde e bëjmë një memorandum për mos të sulmojmë njëri tjetën. Tim negociata pajësore të shojmë dhe ku përshkojmë. Jo mërë thëtë së duhet. Kur thëtë më spret, që kam e të njoftë. Publikisht. Qka do me bisedu këta, shë Albin Kurti me ta? Këta kanë bisedu që dhe të vjetë, të i menu, hajde se përshkojnë, a që ashtu për masë, që shkojshin, së përmuj me folë për hatër të tynë që në ndëgjojnë. Mas për i binë të oke, për i morën përfitojmë dhe qka. Të gjitha këto, kërë një shku në zero, s'kanë bëhë kur gjo. Sot, pritet, më ullë, hajde ullëm, bojmë bisedojmë, edhe për e cëpërcitet, edhe bojmë bised dhe ku jenë ardhë, t'i këshyrum cëllat marveshe janë zbatushme, cëllat nuk janë zbatushme. Une nuk po di, po veç për një për t'a flasë. Nuk di që ka ka dëmë matë malë se që i kanë bon këta për 20 vjetë, në ne. Ti kanë da 8226 hektarë tokë, molit zi. Tokë rrugove. Ta kanë bon zajednicën me kompetenca ekzekutive dhe të votume në parlament me gishtat të në partive, dy partive. Kush është zajednica? A e përdinë që i kanë bon? A e dinë ta që i kanë bon? E din ta që i kanë bu Minë Shingenit. Minë Shingenit o një vrasje. Pse nuk pidon në Albin Kurti Minë Shingenit në Balkanik? Open Balkanin. Ta vete një thmimërën, 6 vjetë të regon, se Serbia është një superfuqi ekonomike, që i shkelë dhe është djemë të tonë, kanë me shkue, me punu në Beogradë, si robazi, me lëdirë vete, me Minë Shingenit të në, se do të me hongër bukë, për me hongër bukë, do të me shku në Beogradë, me punu. Këto i din, veç naivi nuk i din, që s'donë me ditë. Ja kena, ja i kena bon këto. Edhe për gazën. Me realita për gazën, që për gazën pëse e ka refuzu. Nuk e ka refuzu Albini, po e ka, usë jam ka embrojë Albini, kuptoni. Po jam ka menoj me kry temë që nuk kanë drejt me akuzu
një njeri që nuk, një djallë, një burë që politikan që i ka 4 mujë, 6 mujë aso i ka pushtet, 50 dit i patë para kësaj herë. Për ato 50 dit, hajde përdojmë se kjo antejmë Amerikanë, që kanë bon këta. Në të rëzojnë, apet i u kalëzojnë tash ku kanë më shku. E për, edhe për marveshje në reciprocitetin me Targa, për këtë që farë mendojnë, zotë Rigjecia, ka vepruar drejtë duhet? Ka reciprociteti ka qenë marveshje në Bruxelles. I ka s'ka duha fati, kur që s'ka duha fati, aje vjen automatikisht në përqy. Dhe kjo s'ka poska, si kur të mëse zbatante, të ata ishin dalë, apet i kështë e thonë, ku e kjerë reciprociteti, ne e këna parin shkru. Njëtit janë, se janë, i ka kapë një panik ta nga friga se do të mjë konfisku pasurinja këtëri hajna. Konfisku edhe me marë me qukë i pretë, mire dikë ta kush i pretë. Une nuk e di pe qeverive cila ka bo ma shumë, ma pak. Që ofse dikush ka bo pe qeverive, ka bo që kjo qeveri Haradinaj, që më tha, une Haradinaj, që tha, Haradinaj ka mujtë mësë me egzistu heqë. Po mos t'i mshej këtë tavullinës dhe mos t'ja gjujti që a e tha, dhe e qoj edhe në gjëgjër, e di Rama. Ja hisha miliardat për pëj tavullinë për ndarjen Kosovës, a e s'kish me egzistu, mësa fatë me Lima. Po, boni diçka që s'ka bokosh, e boni ligjin për Trepçen, e boni ligjin për Prishtinin, i boni do dhe osot në kom. E ka bon gabimin trashanek, që nuk mujti mi vru 8.226 hektar tuk, atëherë kërja gjujke hartat ati dërë një caku të në kisha qef, do shta mu bon parti ti. Kur ilshaj pritër, ja, hajde të masa ne i flautëm, hajde pëse, a ke 2 vjetë në qeveri, pëse dhe mone? 2 vjetë ke në qeveri, pëse se mone, pëse se thire molin e zimë me përcaktu ku fitë. Pa një punë është e mbarume, ta është ta mujnë me folë, me thonë në nej. Po, e ka të mirë, në midi se thët keqe që ka qenë total e shkatrune, unë mendoj, mendimi, që e ka bo një të mirë, ma shumë se tonë, dhe këta ka mujtë mi bo Haradinë, në është atë jeshtë këshë gudu. Nuk e mbroj Haradinë, asë jam partit ti, asë më interesa kur qa. Po, e ka bo një të mirë, që s'kanë mujtë mi bo tjetë. Dhe për që ata ka qëndru në pushtetë, edhe gati varë nivel me Ledeken. Gati që ta shko me kon nivel me Ledeken, se Ledeken s'ka bojnë. Asë një kje që Kosovën se ka gjithë pa mështetin Ledeken. Qartë. Zotë Rigjeci, për fund, nëse keni diçka për të shtuar, që ndoshta nuk e keni përmendur dhe ju kam bitur peng, pasi që ka ardhur fundi... Kam shumë, po e harraj, bile ku të shkaj të shpia, kam e thonë, haj, bërëdrije që ju të këmë. Ju ftojmë prapë, është knasit ju kemi në studion të morë, dhe ndoshta të plasim edhe më gjërsesht. I përshëndet edhe shikus të ju, ju kërkaj falin nëse i kam shqetsu, edhe ju i falemderit e uroj për këtë studio, për këtë televizion të mirë, ju uroj të mirat, vespon vjej nautë që ja u keni morë krejt gazetarët ma të mirë, edhe i keni lo ato televizionit tjera për mduket, i keni lo sakat vala pap, se pa durë. Falemderit, shumë falemderit. Falemderit, ishte knaqësi. Gjithashto. E ne përvazhdojmë edhe me lajmin tjetër shikus të nderuar, ku ndaj të arestuarit të par nga gjykata speciale sot ka dëshmuar dëshmitari i tretë. A i ka rëfyer për keqtrajtime që pretendon se janë bërë në zdar.